Përshëndetje të gjithëve në emër të grupit organizativ studentor. Mirë se erdhët për student pedagog Fakultetit Shkencave Sociale, po ashtu për student fakulteteve tjera që janë pranishët, por edhe për qytetarë thjesht, që nuk janë universitet, nuk janë student, por shohin si të rëndësishme një diskutim publik mbi qendrën e arsimit lartë në Shqipëri. Kjo është presa e tretë mbi idenë e universitetit. Preza e parë ishte një shkëndi sa për të shkrije rapullin, u thanë prezën e parë. Një tentativ për të dalë nga përditshmëria e universitetit dhe për shkruar pyetjen themelore se që është ideja e universitetit. Ama jemi të vetëdijshëm se idejët dhe konceptet përgjithsisht dalin në fund proceseve dhe jo që në fillim. Kështu pa prezën e dytë e para mund të ishte thjesht një prezë e nisur për së mbrapshti. E thënë më thjesht, nuk mjafton një shkëndij për të shkrirë rapullin. Ishte treza e dytë me temë raporti universitetit me shoqërinë, ajo që e legjitimoi të parën, ajo që e ktheu të parën nga ndoshta thjesht një rastësi në domosdoshmëri. Kjo trezë e tretë është ajo e cila lidh të parën dhe të dytën me një kategori që flasim shpesh sot, që është besnikëria ndaj një nisme të caktuar. Ose siç themi më thjesht, jetën tonë përditshme hera e tretë është e vërtetë. Në linjën e argumentimit dy trezave të para, u pasi ishte e nevojshme që kjo trezë e tretë të kishte si temë qendrore reformimin e arsimit të lartë në Shqipëri sot dhe problemet kryesore në sistemin e arsimit të lartë në vendin tonë. Ndërkohë, kryeministri i Shqipërisë aktualisht, siç janë shprehur vazhdimisht në fakt politikë bërësit për gjatë dekadave të fundit mbi arsimin, shprehet se arsimi i lartë në Shqipëri është e gjendje emergjence kombëtare. Kjo shpallje mund të themi se ja imponon gjendjen e emergjencës universitetit nga jashtë në mënyrë që ta destabilizojë atë. Ose mund të lexohet si një projektim naiv që politikbërësit i bëjnë gjendjes së shoqërisë brenda universitetit. Në një rast tretë mund të lexohet ashtu siç u propozua edhe në pjesën e dytë se gjendja e emergjencës është si në shoqëri e si në universitet, se universiteti është thjesht një reflektim i shoqërisë shqiptare dhe jo i veçuar prej tij. Por gjithsesi në tre këto raste politikbërësit kanë konvulsionin kur shohin situatën si gjendje emergjence me vepru dhe jo me mendim mbi problemin. Dhe nuk ka arritur të kuptojnë se gjendja e emergjencës është se në gjendje emergjence nuk arrin të kuptojnë se është më mirë të shohim tek fund të idesë universitetit sesa të kemi impulsionin për të vepruar kur e shohim situatën si gjendje emergjence. Në trezën e parë u tha se universiteti është tentativa e dijes me stabilizu veten. Kështu tradita e universitetit na mëson se mund të ruhet arsyeja, të ngjiset ideja, të vehet dia në shërbim të prodhimit të vërtetave edhe kur bota e humbet fillin. Gjendja e emergjencës është karakteristike natyrës, e ekonomisë, e shoqërisë, por jo universitetit. Universiteti është tentativa për ta kuptuar dhe për t'i dhënë zgjidhje një bote kaotike. Ka universitet, domethënë, për sa kohë gjendja e emergjencës shoqërore, natyrore nuk reflektohet brenda tij. Ose pakë ky është universiteti që ne duhet të luftojmë për të së ndërtuar. Në trezën e dytë u tha se aktualisht dhe historikisht universiteti përgjithsisht është formësuar nga agjent jashtë tij, nga shteti që e ka instrumentalizuar për qëllime ideologjike, sikur tham kemi shembullin Universitetin e Tiranës para viteve 90, dhe nga tregu kemi shembullin e Universitetit të Tiranës ndoshta apo edhe sistemit arsimor pas viteve 90, domethënë edhe është formësuar edhe nga një agjent tjetër nga tregu i cili ose e ka privatizuar ose ka imponuar politika universitare në shërbim të tregut. Sot lipset që ne të ngrejmë një diskutim rreth reformimit të arsimit lartë në traditën e idesë së kulluar të universitetit. Do me thënë, të jetë universiteti që përcakton politikat publike mbi veten dhe që nuk përcaktohet nga agjent jashtë ti, si një qeveri në që e shë veten si në gjendje emergjente, ose një treg kaotik pas të lloj kontroli dhe cilit intereson më shumë norma afatshkurë të refitimit ose frika ndaj falimentimit. Në trezën e parë e tha se edhe që nëse duam pikasim shenja se ka universitet në një shoqëri, atëherë duhet shohim nëse universiteti arrin të ndryshojë gjendjen e gjërave jashtë tij,
nëse universiteti arrin shkaktoj progres në shtet dhe në shoqëri. Po ashtu ushtua se universiteti aktual në Shqipëri është reflektim, si kur thash edhe pak më parë, i plotit shoqërisë shqiptare dhe ju i ndarë prej këti. Rreth kësaj do më thënë kontradite, nga njëra anë fund t'i deskulluar të universitetit që ndryshon gjendjen e gjërave jashtim shoqërie. Dhe nga anë tjetër kontradita që në situatën aktuale shihet që universiteti është vetëm reflektim i shoqërisë dhe jo i ndarë prej ti. Rreth kësaj kontradite kemi menduar të organizojmë edhe diskutimin e sotëm. Për të rrezën e sotëm, e sotme, të ftuar të veçantë, kemi profesor Edi Muçin, profesor në Universitetin Politeknik të Tiranës, dhe të njëjtën kohë edhe aktivist politik në qytetin në Shqipëri, dhe po ashtu edhe zotin Fatos Lubonia, figurë e njohur publike, i pranishëm medjan e shkuar edhe vizive, gjithashtu edhe me qëndrime një pasioshve që kanë bajnë mbrojtje të arsimit publik, edhe po ashtu media do thonin, si tu është antar i shoqërisë civile, edhe ne do thoshim aktivist politik, po shumë se sa antar i shoqërisë civile. Ju faleminderit që më pranuat ftesën për sot. Për programin e ditës sotme kemi menduar të diskutojmë problemet aktuale në arsimin e lartë në përgjithësi, problemet aktuale në universitetet publike në veçanti, dhe pastaj për të diskutuar se si duam të formësojmë universitetin ne, se si duam të kemi universitetin publik në Shqipëri dhe gjithashtu se si duam të reformojmë edhe arsimin e lartë në vendin tonë në përgjithësi. Pashtu do ketë edhe një pjesë ku do diskutohet për qëndrimin edhe kritikën që mund shtrojmë ne kundrejt ligjërimit publik dhe dominant që është në shoqëri, si nga politikë bërësit, ashtu edhe nga grupet e interesit privat kundrejt arsimit edhe universitetit. Duke që ku gjithë aktorët aktualisht duan të reformojnë arsimin. Si ku thashtë në parë kërëministë e thotë që është në gjendje emergjensëve dhe rjedimisht nuk ka ko për të menduar edhe duhet ndryshohet sa më shpejt. Qithashtu profesor të universiteteve publike dhe figura publike po ashtu kanë kërkuar reformim domosdoshëm të arsimit lartë. Universitetet private nga nga tjetër u bën vite që kërkojnë një reform të arsimit lartë, njëjtën kohë sa po ka dalë drafti i reformës të arsimin e lartë dhe dhe jetë në shqyrtime sipër. Dhe po ashtu në këtë situatë edhe ne si studentë po mundohemi ngrejmë një diskutim tillë mbi reformimin e arsimit lartë sipas dëshirave dhe perspektivave tona, si student, si pedagog, por edhe si qytetar që dalin mbrojtje të arsimit publik. E thënë shkurt, duke sikur asnjë nga aktorë nuk është i kënaqur me gjendjen aktuale të universitetit, edhe kjo tregon se ka probleme serioze në funksionimin e universitetit aktualisht në vendin tonë. Për studentët e universiteteve publike, reformimi është i domosdoshëm për nga vetë gjendja e keqe në cilën arsimohen. Duke filluar nga mejetësoria, gjendja konvikteve lëbër dëshiruar dhe paradoksalisht tarifat rritën vit pas vitis apo bëtuj se barabart jetesa në konvikt me marrin e një shtëpije me qëra në qytet. Laboratorët shkencorë dhe kërkimi shkencorë mungojnë në atë pikë sa studentë u duke si ku ka një raport platonik me dijen dhe i rritohen që nuk arrin të trupëzojnë do të atë, ju duke të shumë teorike, shumë abstrakte. Një dashuri dhe një raport me dijen i pa trupëzuar përshkruan situatën e një melankoliku dhe studenti nuk mund tjetë një melankolik interesion vetë vete, por në raport aktiv dhe intensiv me dijen. Një tjetër problem që vret vazhdimirë si studentë dhe ndoshtë akoma më shumë familjet e tyre është rritja tarifave shkollore vit pas viti. Ndërko që një shemë konkret që si shihet nga jashtë situata në arsim, rektori i Universitetit Evropian Tiranës thotë se aktualisht Universiteti Publik financohet 100%, kostoja universiteteve publike financohet 100% nga universitet nga buxheti i shtetit, që nuk është as pak e vërtetë. Numri i lartë i studentëve në raport me pedagogët gjatë mësimit dhe cilësia dobe dhe një pjesë të stafit akademik është një ndër problemet e tjera të shtuara. Mungesa bibliotekave dhe hapësirave fizike në shërbim të studentëve mund shihet shembulli thjesht në anën tjetër, do të thënë jashtë xhamave, duke sikur më shumë që të ketë oborr në funksion studentëve të këtij fakulteti, shembull konkret, që të krijojnë një raport më intensiv me institucionin, ekziston fakulteti shkencave sociale në këtë zonë në mënyrë që të ketë një hapësirë
parkingu për qytetin edhe trafikun kaotik në qytet. Për ata që duan ta kuptojnë situatën e një studenti që sodën në universitetet publike, mjafton një shembull në përditshmërinë e studimeve, dhe ky shembull është thuaç banal deri diku janë procedurat administrative. Studentët hidhen në universitet, por në vend që të krijojnë një raport spontan dhe intensiv me dijen, përballen vazhdimisht me problemet lodhshme administrative. Sa po t'i pyesësh studentët të thonë më thjesht emrin e sekretareve, se sa emrin e pedagogëve. Kanë takuar më shpesh gjatë studimeve të tyre sekretaret në shkollë, se sa pedagogët. Duke u njësur nga situata aktuale, ne njësim nga perspektiva studentit, dikush tjetër mund ta njësim nga perspektiva pedagogut, edhe dikush tjetër mund ta njësim nga perspektiva një figure ose një qytetari që është situatën nga jashtë, dhe duke menduar më rëndësishmja, në termat e dëshirës të universitetit, në termat e universitetit që vërtet duam ta kemi, pyetjet që shtrohen janë, si fillim do ja lej fjalën zotit Lubonia, kush mendoni se janë problemet qendrore sot në arsimin e lartë në Shqipëri, edhe si mendoni ju se mund ndërhyet për të rregulluar ato? Edhe pse është pyetje shumë e përgjithshme. Shqetësimi që kemë. Faleminderit për një hapë. Unë të them disa ide, sigurisht tema shumë e gjërë, nuk mund të ezavrojë do në një takim, po përstaj më rrëta dhe në pyetje në të lorën disa nga qështë që më ngërë. Qëpse, direkt në qëpse do t'i përgjisha pyetjes tuaj se cili është shqetësimi im kryesor, që më bërë që është problemi kryesor i Universitetit Shqiptare, përgjigja im është që është shqetësimi që kam për shkollë, për shkollë, pa përdo një gaj shumë për gjithë, shkollë. Dhe më dhenë, në falë, një për shkollë, së përgjithë. Famshme të Montaigne, që ka disa shekuj ka shkruar, po që e mendoj se është aktuale edhe sot. Një ese e titulluar në frëngjisht Utopurinitet bën fet kë bën plen, që do thot më mirë për një kokë të mbërtuar mirë, se sa të mbushur mirë. Ku pyetja që ngrihet dhe është qa duhet më mirë, si duhet formohet njeriu, pra si formohet njeriu, është gjithë problemi i pedagogjisë, i formimit. Ku thot për kokë të ndërtuar mirë, në shumë se sa një kokë të mbushur mirë, ideja kryesore që ka Montaigne është, duke thënë metaforikisht, e krahason me bletë. Bleta thot shkon edhe ndjedh nektarin në përgjullje të ndryshme, por në fund fare prodhon mjaltin, që është produkti i vetë. Pra, çështja e kokës së mbushur mirë është çështja e një nektari, si thua, që ndidhet, po që s'prodhon dot mjalt. Pra, me fjalë të tjera, një nga problemet kryesore që ka e gjithë shoqëria jonë është ndërtimi i kokave mirë, ndërtimi i kokave të njerëzve, të vëlluar që nga fëmije, me aftësim kryuse, pra, për të prodhuar një qka, jo thjesht për të mbushur. Dhe kjo ka të bëj me gjithë sistemin tonë arsimor, me gjithë trashëgimin e sistemi tonë arsimor, që vjen nga komunizmi, i cili ishte par excellence, një sistem i cili tenton të mbushte kokat
dhe jo të ndërton të koka me aftësin për të menduar, për të krijuar, pra. Dhe që mendoj se është trashëguar edhe në periudhën e që jetojmë në formë dramatike. Pra, në qofë se dhe të kishtë një reformë në arsim në Shqipëri, mendoj se thelbi i kësaj reforme është pikërisht kjo, që të ndërtojnë kokat mirë, që të thotë të ndërtojnë njerëz me personalitet, me individualitet, dhe jo turma që i adoptohen shëqëris. Dhe këtu me qënë se përdora fjallën turma që i adoptohen shëqëris, apo individ, do t'i referohen dy cilësive që ka përgjithsishtë dy aftësive që ka qenia njerëzore. Në përgjithësi thuhet se qenia njerëzore ka dy, ka aftësinë, një nga aftësitë kryesore është aftësia për t'u adoptuar, për t'u përshtatur ambientit. Aftësia për t'u adoptuar thuhet se njeriu bile ka nga aftësi e ka maksimale aftësinë për t'u adoptuar në krahasi me kashtet tjera. Po të gjithë qenjet si thua që gjallojnë në këtë botë kanë aftësinë e adoptimit, pra për të adoptuar një ambienti që të mbijë tokë. Por si thash, këtë aftësi e ka njeriu, po e kanë edhe kafshët. Njeriu pastaj ka një aftësi që është e veçantë, që është vetëm e njeriu, e cila është ajo që një psikolog e quan sensi i posibilitetit, sensi i mundësisë. Kuptohet me këtë. Me këtë kuptohet aftësin që ka njeriu jo vetëm për t'ju adoptuar botës që jeton, po për t'a ndryshuar botën që jeton, për t'ju, për krijuar pra projekte në përmjet të cilëve ai e ndryshon botën. Është pikërisht ky sensi i mundësisë që ka prodhuar gjithë këtë që ne e quajmë evoluimin e shoqërisë. Që ka krijuar pra vazhdimisht gjëra të reja. Edhe këtë aftësi e ka vetëm njeriu. Tani për të kthyer tek shkolla, duke lidhur përsëri me atë që thotë Montaigne, një problem i madh i shkollës në përgjithësi, edhe sot në botë, por veçanërisht në vendin si Shqipëria që vjen nga tradita autoritare, është pikërisht kjo që sensi i mundësisë mbahet në minimum tek njeriu. Përgjithsisht pra studentëve, duke filluar që jo vetëm studentëve, duke filluar që nga fëmijë, i gjithë sistemi arsimor është i orientuar për ka zhvillimi i aftësisë këtyre për t'ju adoptuar shoqërisë, për t'ju përshtatur shoqërisë, për të mbijetuar në atë shoqëri pra. Dhe jo për të krijuar, për të ndryshuar botën. Dhe kjo reflektohet në të gjitha drejtimet, domethënë psikologët thonë që edhe të marrësh një fëmijë që ishte në moshën 6 vjeç dhe ta mbash 5 orë në byll të qëndrosh në një bangu atje, edhe ky është një problem i madh në atë kuptimin që njeriu mësohet të inënshtrohet pra rregullave të shoqërisë, që është e nevojshme deri në një farë shkallë, sigurisht. Por ama ajo që është problem në tërësi trajtohet është edhe gjithë shekulli 20, në mos fillimi i shekullit 20 ku është formuar në arsimimi masiv, përgjithsisht tentonte të prodhonte punëtorë, si më thënë, që punojnë për sistemin, për domethënë arsimin masiv. Dhe bota ka ndryshuar shumë në këtë aspekt, pra nevoja për të lindur dhe për të rritur njerëz me krijtari, njerëz që janë të lirë, është një nevojë që duhet të reflektohet dhe nuk reflektohet as pak në për shkolla. Unë tani nuk jam një specialist që të bëj të detajuar se si qysh tek janë, po bota prekosh punon për shkolla në që njerë ku njeriu, si thua, të jetë shumë më krijues.
Dhe jo vetëm në krijues. Është një problem tjetër i rëndësishëm, sepse shkolla, po them shkolla, prandaj nuk po flas për universitetet, por do të them në diçka të veçantë për universitetet. Shkolla është jo vetëm vend i formimit të individit. Po shkolla është një vend i rëndësishëm i shoqërizimit të njerëzit. Pra kufitet për jo vetëm për formimin e kokës së tij, në kuptimin e sa dije dhe krijtari ka ai. Po shkolla është një vend ku formohet ai shoqërizor, pra është një vend ku ai mëson raportet me të tjerë. Ku dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe përsëri kur bëhet fjalë për sistemin arsimor në përgjithësi në botë, por veçanërisht në Shqipëri, ka dy probleme që mendoj se janë shumë të rëndësishme, që lidhen ato që thash më parë, që duhet të ndryshojmë. Pikë së pari, në emër të asaj që thash krijtarie, në rrugë, aftësia sensi posibiliteti, pra, njeriu në shkollë duhet të ndihet shumë më i lirë dhe jo në raporte, në raportet autoritare, pra, ku ai mëson dy gjëra kryesore që mendoj se që të dyja janë problematike. Ai e para mëson që duhet të jetë kompetitiv, të jetë më i miri i klasës, të jetë më i mirë se tjetri. Që krijon stres, krijon ankthe, krijon probleme të raportit me të tjerët, vështirëson raportin me të tjerët. Në këtë aspekt, shpeshherë ai mëson në mënyrë si thua individuale, pra sistemi arsimor i jep më shumë prioritet të studimit individual dhe jo atë që quhet asaj që quhet pjesëmarrje në mësim. Pra kur shumë gjëra zhvillohen së bashku dhe kjo ka bëj shumë me raportet njerëzore që ndërtojnë, pra kur ndërtojnë raportet njerëzore, ndikare, pra, kompetitivitetin, kur është me mirë dhe studimin individual dhe jo mbi bashkëpunimin, kjo reflektohet në të gjithë shoqërinë. E dyta që i njëktohet, dhe më kryesisht është bindja ndaj autoritetit, ndaj pedagogëve. Pra, përgjithsisht, ka pak, ose as pak, pyetje të shtrinjtë të çështjes se çfarë duhet të mësoj unë, çfarë më intereson mua. Pra, ku studenti, dhe si tjetë, edhe të zgjedhë, të ketë mundësinë e zgjedhjes për atë që ka do të mësoj, për atë që ka ti intereson, për atë që ka i diktohet nga lartë. Mendoj se këto janë disa gjëra që i thash në përgjithësi, por që pastaj si që tha, këto reflektojnë në gjithë shoqërinë dhe në gjithë marrëdhëniet që ne kemi pastaj në shoqëri. Tani, lidhur me universitetin në mënyrë më të veçantë, kush njeh historinë e universiteteve do të vërë që universitetet kanë qenë gjithë pika të rëndësishme në kuptimin e kësaj që thash më parë, e formimit të opinioneve. Zygmunt Baumani ndan në fund të shekullit 19 dhe deri tani në fund të shekullit 20 ndan tre periudha, si thuash, periudha kur asaj që quhet opinion bërje në shoqëri. Thotë që opinion bërjen në fillimet e shekullit 20, një fjalë në kohën, në fund që mund të mbjetë të nëmë shekullit 20, opinion bërja e një shëqërije, pra formimi, vlerë, në diska, të janë bërë nga universitetet. Ka të rësishme kanë që universitetet. Por, për fatë keqë, në zhvillim të historisë, pra, vëmëre që nga universitetet, opinion bërja kalon tek botusit, kur fillon dhe shtypja e madhe e librit, atëhere opinion bërja fillon e bëhet nga libra, nga shtyp botusit, etc. Dhe faza e tretë është opinion bërja kalon tek media. Domthonë, sot jemi në periudhën e opinion bërjes nga media, ku
ku pra universitetet kanë humbur në farë mënyre atë që duhet ta kishin sipas mendimit tim, janë pika qendrore nga ku gjeneron, gjeneron vlera të reja, gjeneron ajo që thash më parë, ajo krijtaria e shoqërisë njerëzore. Unë jam nga ata që mendoj se duhet të ketë një rikthim tek universitetet në këtë aspekt. Një rikthim në formë tjetër, por që është e rëndësishme të bëhet. Dhe kjo, edhe kjo mendoj se bën pjesë tek reformat e universitetit. Në qofë se do të marim rastin e Shqipërisë, si besoj se të gjithë kemi parasysh, universitetet nuk janë në rast fare, qëndra prej nga gjeneron mendimi ri, denoncimi, protesta, alternativa, mendimi alternativ. I kemi studentë që i janë adoptuar krejtësisht kësaj shoqërie që nuk i shikon të mërën zërën për asë gjë, pak në kjo është mendimi im, do shta e kam gabim, por për kundrazi, si se dini nga si dhe nuk tur duhet dalë të ajo një qështje debatit që është publikja, privatja, për kundrazi, do mën shpeshe, universitetet janë pika ku veçërishë në mjetë universitetet private janë krijuar vërtet, gjenerojnë opinione, por janë gjenerojnë opinione për i arti, për interesat e një grupi shumë të vogël oligarkë që kanë ndërtuar universitetet private, cilët, si që dini, kanë edhe media, kanë edhe gazeta dhe opinion bërja, bëhet atje jo opinion bërja për transformuar shoqërinë, për të krijuar diçka, por për të bërë politika në interesën e kësaj oligarkie, që lidhet direkt me interesa private banale, ndërkohë që mendoj se shoqëria ka nevojë për një kritik të shumë të rëndësishme. Dhe këtu, një gjë tjetër që deshën them është pse mendoj që dhe kam shuar gjithmonë publikët dhe jo privatës, në kuptimin e arsimit, arsimit publik dhe jo arsimit privat. Unë mendoj arsimin si një nga të drejtat themelore të njëri. Janë disa të drejta që janë të drejta të pa tjetër sushme, që si të thua që kanë lindur me njeriu, si që është liria, drejta jetës, liruja, si që është shëndetje, si që është arsi, si që është dhe kërkimi lumturisë, ti e shi lumtur, që është në natyrën dhe kërkon. Dhe, duke qenë se është një nga drejta themelore të njeriu, mendoj se kjo duhet jetë pra për të gjithë. Një drejtë garantuar në shoqërinë. Nuk mund tjetë një drejtë që disa e kanë dhe disa nuk e kanë varësisht nga pasuria më e madhe ose më e vogël që kanë prindrit apo jo. Pra është një drejtë që duhet ta gëzojmë gjithë në shoqërinë e zhvilluara, për këtë duhet të merret, me këtë duhet merret shteti. Pra, në përmjet asaj që në qërë sistemi taksat për cilat paguen të gjithë qytetarët e vëndit, duhet shkojnë një pjesë për të garantuar të drejtë themelore, që jo vetëm është një drejtë themelore në kuptimin që stashën primar, por është një kosisht edhe një diçka që është një avantajin madhë për shëqërinë në kuptimin që gjeniu, për e themi, njeri u japë, si që ka përduar historia, një fmi, gjeni që mund bëtë nëse gjeni, mund tjetë fmija një të varfri, mund tjetë fmija një të pasuri, mund tjetë fmija, apo jo. Dhe në këta aspekt, dhënja e mundësis për të gjithë që të kenë arsimim, është edhe mundësi më e madhe e shoqërisë për të prodhuar, si thua, njerëz me vlerë, me aftësinë krijuese, pra edhe për të çuar përpara shoqërinë.
Kështu që kjo është në parim ajo sepse unë mendoj që arsimi nuk mund të reduktohet në një mall treg. Dhe si gjitha mallet e tjera është një gjë e veçantë, ashtu sikurse edhe shëndeti. Nuk kam qenë një gjë që edhe shëndeti drejta e shëndetit duhet të jetë e drejtë e të gjithëve dhe jo disa që kanë mund të shkojnë dhe disa që s'kanë duhet të vdesin. Pra, këto janë dy drejta themelore që shoqëria duhet t'i kurojë dhe për fat keq siç e dini në shoqërinë shqiptare mbi zotëron ajo që më i forti, më i pasuri, është më i lumtur dhe s'është e vërtetë aspak, është më ai që ka mundësi dhe të tjerë të duhet të ti nënshtrohen, si të thuash, ti nënshtrohen varfërisë dhe gjendjes tyre. Pra, që kam mbyllë se mos e gjata shumë, ju në mund të mbyllë. Po të shikojmë, në këtë aspekt, më përmend të shteti dhe tregu, se si i kanë trajtuar sistemet që kemi jetuar këto probleme, në shekullin 20, do të bëjmë re që ka pasur paka shumë dy opcione, dy praktika, dy përvoje. Njëra është përvoja etatiste, është e ku i merë shteti për sipër, kemi rastet ekstreme, komunizmi, fashizmi, ku shteti, si të thuash, merë për sipër arsimimin, dhe universitetet kanë qenë si të thotë kontroluara nga shteti për interesat janë instrumentalizuar. Një zgjidhje tjetër është zgjidhja e tregut, pra ku shumë çka i është besuar tregut në raport me pra kompetitiviteti, konkurenca, fitimi. Tani, rënja e komunizmit, veçanërisht vitet, në fund vitet 90, në një farë mënyre, ishte fundi në një farë mënyre i ide së shtetit që kontrollon, rregullon gjithë shka, pra rregullon. Por, si që të regon, veçanërisht në kriza që i ka ndodhur në vitet në basë vitit 2000 edhe në Shqipëri, edhe në përgjithësi kriza që kujeton Europa, këtu flasë në kuptim më të përgjithshëm, nuk përjashtohet edhe shkolla, tregon që edhe tregu nuk mjafton si regulator, nuk është tregu regulator, gjithçka. Tregu manipulohet, tregu kapet nga më të pasurit, tregu ka deformime të jashtëzakonshme që besoj se në Shqipëri përsëri shfaqen në formën e vetë më groteske. Atëherë çfarë bëhet me disë tregut dhe shtetit, cila mund të jetë rruga? Rruga, mendoj unë, është shoqëria. Duhet ta bëjmë theksin jo tek shteti, as tek tregu, por tek shoqëria, tek krijimi i aftësi, dhe më në të zhvillimi asaj aftësie të jashtëzakonshme që ka njeriu, që s'është vetëm qenë individuale, por është edhe qenë shoqërore. Historia tregon që ato që mund të quhen arritjet më të mëdha të njerëzimit nuk janë produkte individuale, si thua, shpeshherë. Po, aftësia e njeriu për të bashkëpunuar, për të krijuar projekte të përbashkëta, është një nga gjëra që ka sjellë evolucion matë njëriu. Mjaft përmend për shembull, po të më gjërë, fetë që kanë ndihmuar, që kanë shuar ta sjellë parimet e rëndësishme morale, kanë qenë në par excellence produkte të kolektivitetit të njëriu për të bashkuar. Vetë fjala religion do të thotë të lidhësh, pra e lidhjes njëriu me njëriu. Pra, ideja se mund të jemi bashkë, ideja që ka kërën triumfuse në Shqipërive, është edhe sot triumfuse, ideja neoliberale, si pas cilës, se cili duhet të punoj për gardhin e vetë, dhe në qovë se cili punon për gardhin e vetë,
mirë, atëherë edhe shoqëria është mirë, nuk funksionon. Ka dështuar. Zi ku në bame, si to njerë, e në qua e të... Në mund të lejë në të mundi në bërë. Po, pa tjetër. Pra, ideja i në thjesht është, do mënë që edhe universitetet që ta duhet të përqëndrojnë tek shoqëria, pra duhet jetë produkt shoqëror. Pra, reformimi universiteteve duhet të jetë i tillë me ato autonomi, që ta duhet jetë publik, por duhet jetë edhe sa më independent nga shteti, pra duhet jetë një jashtë shprehës të aftësisë për të organizuar të njeriu të shoqërisë dhe këtu duhet të punojë të synojë reforma arsimit të universitetit. Se di re, profesor Reti, ma që se da një shka të shkuar. Përshëndetit të parëpunës për mundësin që më njefet që po të temi gjithë të probleme të universitetet që si që një probleme dhe ju të t'indaj me ju nga perspektiva e për t'i shmëri stime në punë që bëjmë në universitetin për të temi një të në thëmë. Nështë të të njëmisht të rëndë duke rakëmi që profesori është me një tipu që shkencohet majë e cilë jetë është pjesë e këtipu si të do të bëjmë, si ka rakuna, me dhe që një vetëm pedagogi o vështetë për të këtipu. Qa se time në lidhje me problemet profesore që ka sot arsimi publik në Shqipëri, po dhe i privatë, me thëmë, po do shta qështja e analizës privatit duhet integrua edhe në këtë reformë në rejkjo të tentohet i dalit, me thëmë, se cilës duhet bërë një analizë detajuar në sovjet dhe specifike, po i që si problemet kryesore dhe në qëhas në Universitetin Publik, unë jam përpjeku të ndajnë në dy pjesë, pikësë pari në lidhje me mardhënjen që kryohet dhe mjetë pedagogut dhe studentit, apo institucionit dhe studentit, që është një farë mënyrë i mardhënjen të kohajsimi e vetë studentit, në të dhe nga rrët tjetër në lidhje me idejën e shpëtimit, si me thënë, të universitetit, si që është parëqiu dhe në reformë, në momentin që ajo i përshtatet tregut punës, do të kap që kiden nga pikpamja specifike e kushteve të studentëve të inxinjerisë, se sa është e mundur që integrimi ose përshtatja totale e universitetit ka kraut, ka tregut punës, do rezultoj në një përmirësim cilësor të vetë universitetit. Kjo për mua hanë diskutim të parë. Në lidhje me tuajsimin e studentit, dhe me mardhënjën që kryonë dhe me thënë në për fakultete, si që studenti dhe papjo janë disa faktorë dhe me thënë që ndikojnë e shkaktojnë këtë si situatë. E para punës kontroli i munguar i cilësisë mësë mardhënjës, që shoqërohet edhe me mungesën në respektimin e orëve të mësimin nga vetë të agogë, dhe me thënë, që detyrimisht kjo lidhet edhe me dy punësimin që ka që kanë sot të agogë në universitetin publik dhe privat, dy punësim i cili, të këtë cili, dhe me thëmë, nuk ka një kontrol të cilësisë më simulonis asë të publiku dhe asë të privat, aqë më pak e privat. Nga rrët e kriteret e vlerësimit, me cilat bëhet vlerësimi pra i studentve, janë kriteret pa përcaktuara, mirë si do mos në fushën e inxinjeristë, duhet janë të mirë përcaktuara, që të pamunësojnë spekulimet ose një farë subjektivizmi që i li e ndorë thyrës dhe vetën pedagogu, dhe ku pastaj ka dhe ndërhyrje të tjere nga jashtë, në miqësira, në vlerësimi që bëhet studentit. Për të kaluar në tejte, mardhënja e një farë shkëmbimi tregtar që kryohet në mardhënje në pedagogë studentit. E lidhur kjo me tekstet që imponohen vetë studentit në fakultetin publik sot, po the mardhënje shkëmbimi tregtar se në farë mënyrë pedagogu jep tekstin studentit dhe studentit në këtë shkëmbim merë notën, kaluse në provinën nga vetë pedagogu. Kjo ideja të uajsimin lini ka një eksperiencë personale i nja, ku në fakultetin të njim dhe nëzën pashë të ngjidur në një prejtetare e një thirje të studentve për bashkim, për solidarizim. Dhe më bëra kurios të shkova në internet në që faqet, dhe nëzën dhe e klikova. Dhe e që më befasoj është masë ishte fakti që solidarizimi i bje në terma të kujtë, të mundësis që do kënë studentëm i rritjeti për të shpëndarë detyra të gatshme, projekte kursit, detyra kursit të gatshme i rritjeti. Solidarizim në termat e luftës që duhet të bëjnë studentët për të patur të sezonin e provimeve të majë. Që është thjesht një këshu
acrobaci electorale a rectorit tonë, dhe me thëmë, për dhe, duam shumë vëllë. Pa vënë, duke fare, se qëfar pasoja shkaktojnë procesit e mësimdhënjës, ku ke një sezon provimi brenda procesit e mësimdhënjës. Pra, një farë solidarizim në tema krejtë të tjere, nga që mund të prisja unë, dhe një solidarizim i cili të përballen me gjithë këto kushtet vështira ose padrejtësi që bëjnë studentët, po një solidarizim i cili ngre pyetjen se kush është subjekti i vetë studentit që formsohet në auditorin e Universitetit Publik sot dhe që del lutej në shoqëri. Dhe për mua ky është një subjekt i të huajzuar, i cili në reflektimin e vet të konceptit të universitetit shef thjesht një pengesë që duhet kapërcyer universiteti. Pra një diplomë që duhet marr për të hedhur në këtë nivel të panjohur të papunësisë, të konkurrencës së egër që provon këtu. Pra thjesht një pengesë shtesë. Dhe ka humbur ajo ideja koncepti universitetit si një log i jo vetëm i grumbullimit i dijes, por edhe një vend në cilin individi zbulon pasionin për dijen. Zbulon pasionin për punën e ardhshme, punën krijuese dhe vetë përmbushse atë që do bëjë në të ardhmen e vet. Dhe ky dualiteti të uhajsimit të studentit vjen tre edhe vetë tek vetë arkitektura e infrastruktura, si më thënë, godinave të universitetit publik. Kjo, po të vini redhë, me thënë, kjo infrastruktura e pa mundëson një farë ndërveprimi të aktiviteti studenton një njëri tjetë. Ku janë sot grupet filozofike, poetike, politike, që mundësoj një krimin e një mendimi kritik të shoqërisë së artë, grupet sportive, teatrale, kulturore, e merat. Ku janë to hapsira sot cita duhet të ishin duhet të gumëzhinin nga student, nga prania studentëve. Raporti i studentit sot me fakultetin ku hyn, është raport si me shkuën administratë, si me shkuën në katastër. Ty hyn brenda në auditor, i nështohesh ti ritualit të mësimdhënies dhe del jashtë dhe shkon në kafene. Kafeneja tani më është habitati i studentit, nuk është vetë fakulteti. Dhe duhet pasur parasysh fakti që nëse idenë e dijes është shtrim përtej konceptit të ngushtë të mësimdhënies, atëherë dija përfshihet ose merret nga përfshira në gjithë këto fusha të tjera të ndërveprimit studentor. Në këtë kritik që kam në lidhje me menaxhimin e hapësirave të vetë fakultetit, dua të përgëzoj studentët e fakultetit shkencave sociale për nismën që morën, për largimin e makinave nga parkimi, pavarësisht se sa u morë parasysh ose jo, sepse kjo është një nismë simbolike në vetvete, por që rënjos të studenti konceptin se hapësira e fakultetit është një hapësirë e cila i përket në radhë parë studentit, se roli i atyre që janë drejtues të këtij institucioni duhet të kufizohet vetëm në sigurimin e mbarvajtjes së procesit mësimor dhe kaq. Ndërkohë gjithë hapësira tjetër është po aq studenti sa që është edhe pedagogu, edhe rektorit, edhe dekani në radhë më radhë. Por nuk duhet harruar fakti se studentit që presupozohet se i kërkojnë përfshirjen në gjithë këto aktivitete kulturore, politike e merat, shumë prej tyre, numri i madh tyre u pamundsohet kjo pikërisht për shkak se studenti sot, një pjesë e mirë e tyre, janë punëtor me kohë të plotë në call center, që përpasojnë të thotë se jam student part-time në fakultet, pavarësisht se si janë regjistruar. Kështu që unë dua në evidentimin e probleme që bëjt dhe një farë marrë guximin, si në të nështroj dhe disa alternativa për të kalimin e tyre. Po them kontrolin cilësis në mësimdhënje, transparenca e hapur e procesit mësimor, pse jo, në një databasë të caktuar. Infrastruktura, si shtash, që e përmenda duhet i pështatet kushteve të studentit, po edhe një farë frujme organizimit të vetë pedagoge me njëri tjetër, si të cilnojnë, do me thënë, nëzisi një farë përgjegjësie kolektive në grupë. Dhe kjo është një aspekt në cilë nuk mund të ndërhyjë më shtetit. Ja, vledhje e përjashme e grupit pedagogik cila shyrton e curin e mësimdhënjes, e curin e kurikulave, me radhë, është e domosdoshme, sot do me thëmë në fakultet. Aspekti tjetër që doja të kapi ishte marrëdhënia e universitetit në lidhje me tregun e punës. Dhe pra, mundësia që ofron tregu i punës për arsim cilësor, në qoftë se ky arsim i nështrohet tërësisht tregun e punës. Atëherë po them që duke marrë parasysh edhe pozicionin specifik që ka Shqipëria sot në lidhje me tregun rajonal apo europian. Do të them që nga Fakulteti i Gjeologjisë dalin çdo vit
trecim ingineria miniera și ose ingineria geologă. Dhe po aqë, ndoshta edhe nga fakulteti i inxhinierisë së ndërtimit. Çështja ose pyetja që shkruhet është se sa i hyn në punë tregut punës, bagazhi informacioni që ka kapitan, bagazhi njohurive dhe idejës që ka. Bie dakord me zotin Lvonja në analizën që i bëri sistemin arsimor para viteve 90. Por e parë këto nga konteksti i mundësisë së punësimit kishin studentët që mbaronin atë shkollë dhe i kushteve që krijonte shteti asaj kohe, domethënë në përfshirjen e studentëve në industri, në eksperiencën industriale që mund të krijonin me radhë. Atëherë studentët e ekselentë nga këto natë kohë ishin përfshirë më një herë në veprat madhore inxhinierike që krijuheshin që ndërtoheshin në vendin. Por në tepër vet inxhinierët ose ekspertët me njohuri në këtë fushë kishin mundësi, siç thash, në të merrnin pjesë, të merrnin rol drejtues në ndërtimin e veprave madhore inxhinierike, ndërtimin e hekurudha, bonifikime, tjera me radhë. Ekzistonte një institut projektimi, i cili kishte vendosur disa kritere të caktuara, të cilat nuk mund të shkelesh tani më. Situata e sotme, të pak nëse përket industrisë minerare, është një industri minerare tërësisht e privatizuar. Ose nga kompanitë huaja, ose nga subjekte këtu informale. Në rastin e kompanive të huaja, çfarë ndodh? Kompanitë huaja kanë teknikë të vet, specialistë të vet, domethënë, të cilët i kanë pjesë të stafit të tyre dhe roli që i ngjelen inxhinierit shqiptar, i cili në kontraktorë do të them që merr pjesë në projekt caktuar të organizuar nga këto kompani private, është një rol krejt menaxherial, administratorit, domethënë. Të ditën biserë kisha dhe me një koleg tim në Serbi, do në thoshte, roli i inxhinierit tani më, kur punësimi i vetëm i inxhinierit është kompania private, është një rol krejt menaxherial. Sa inxhinierë sot kanë ndërmarrë ose janë përfshirë në projekte madhore inxhinierike në vendin tonë? Nga anë tjetër, nga pikpamja e inxhinierisë geologjike, shohim për ditë domethënë tunele që shembe, rrugë që rëshkasin. Asnjë kriter, asnjë studim geologjik i mundshëm. Të gjitha këto si pyetje i shtroj në lidhje me mundësinë që kanë edhe vetë studentët që dalin, ata 300 inxhinierë që dalin nga dyert e universitetit, ku do shkojnë nesër? Sepse ideja është që tregu i punës kërkon kritere specifike. Nëse marrim parasysh kodet ose standardet e projektimit, kodet, standardet e sigurisë teknike, që përcaktojnë impaktin mjedisor që ka një vepër inxhinierike, që përcaktojnë kriteret urbanistike në botë. Këto si kode, realisht kanë dalë si nevojë e vetë projektuesve për të mbrojtur ligjërisht nga raste katastrofash. Ndonëse në qoftë se shemë i pallatit, atëherë ai si ndërtues thoshte që këtë kod që ka miratuar qeveria, unë jam përmbajtur dhe përpasoj nuk kam përgjegjësi ligjore penale. Për atë që ndodhi. Kodet në Shqipëri, standardet në Shqipëri nuk janë më të aplikueshme sepse këtu nuk mban njerëj përgjegjësi për asnjë gjë. Nuk e kemi dëgjuar dikë një pronar firmave që ndërtojnë rrugët të mbajë përgjegjësi sepse është shembur rruga, sepse po bie tuneli. Kemi dëgjuar ndonjë pronar se të shkojnë në burg sepse puntori era nga skela, sepse nuk ekziston asnjë lloj kriteri sigurimi teknik në punë. Pra, përpasoj kodet këtu janë krejt të panevojshme dhe profesioni inxhinierit fokusohet tërësisht në një pikpamje ose po themi bagazhi që kërkohet për ta ushtruar si profesion, bagazhi i njohurive është krejt rudimentar. Është një bagazh i cili në fundit përftohet në punë sipërse më thënë. Nuk ka nevojë që ai student të thellohet shkencës inxhinierike në mënyrë që kur dalin nesër në punë ai ti përshtatet tregut punës. Tregu i punës kërkon një uri rudimentare. Atëherë si bëhet me dalë kjo çorso ka? Atëherë ngjelet që studenti i cili është ekselent në auditorium e universitetit publik ti jet një farë heroi kështu vetmitar, domethënë idealist utopik në atë këmbgulje e vet drejt dijes, sepse kjo dije e gjithë si më thënë dije e përgjithshme, pra nuk i hyn në punë tregun e punës, në kushtet e punës aktuale që kemi ne sot. Atëre, alternativa e njëre studentit është me që ose i papun, ose i kejt paguar dhe shpudzuar në call center, ose i punësuar në për ndërmarje private, ku roli ti është rol administratori.
Dhe kjo është pikërisht kontradiktë, ndoshta e zgjata shumë. Kjo është kontradikt me kriteret që kërkojnë për punësim. Që dua të përmend që dështimin total të sistemit të Bolonjës, 3 plus 2 shtra, 3 vjet bachelor dhe 2 vjet master. Sepse kriteret e punësimit me 3 vjet disi inxhinier nuk pranohesh as në administratë publike dhe as në sektorin privat. Ajo diplom 3 vjeçare studentit sot nuk i hyn në punë fare. Që do thotë disi student tentojnë për të hyrë në kursin master. Çka do thotë se humbet, pse jo edhe në doktoraturë, kështu s'ka. Dhe do të thotë se humbet komplet nocioni i asaj çfarë është master. Master është një farë specializimi i një inxhinieri, i cili ka një bagazh njohurish të mjaftueshme për të qenë inxhinier dhe pastaj specializohet në kurs të caktuar. Bacheloria sot është dështim total, krahasuar me sistemin 4 plus 1 që ku me 4 vjet ti merr një bagazh të mirë njohurish dhe një vit është specializimi pastaj i një shtresë studentësh mbi mesatar. Atëre, në qoftë se mund të hedhë edhe këtu disa propozime të guximshme që do të thoya këtë, e para të punës duhet për mendimin tim, duhet ndërhyrja e shtetit, ndërhyrja e fortë e shtetit në rimërkëmin e industrisë së prodhimit. Çka do siguroj vende të reja pune, eksperiencat, vende ku studentët mund krijojnë eksperiencën e tyre në punë. Rishtetëzimi i sektorit të minerave dhe të hidrokarbureve. Rishtetëzimi i domosdoshëm duke parë kushtet në cilat ndodhet sot me privatizimin e egrës që ka përjetuar Shqipëria. Dhe përsa i përket sektorin mineral, mund të bëhet fjalë edhe për një farë vetë administrimi nga vetë punëtorë, në qoftë se ideja e shtetit që realisht është kjo, do të thënë, është kjo e shtetit korruptuar, imponuar se tjera e tjera. Pse jo, sepse sistemi, më thënë, sektori mineral është sektori cili nuk është në konkurencë me dikë tjetër. Kjo që eficiencë dhe punë e punëtorëve vetë mund të lejoj, si me thënë, një farë vetë organizimin të tyre. Një pikë tjetër do e mbylla. Një pikë tjetër është kushte të rrepta që do të imponojnë gjithë kompanive private apo vendase që operojnë vetëm tonë. Dhe këto kushte të rrepta nëmtoj edhe për shumë një kërkesë kriterë bazë të punësimi i studentëve në këto industri për një farë eksperiencë inxhinierike, punësimi i punëtorëve i krahut të fuqisë punëtore të vendit, punësimi i inxhinierëve vendas në këto kompani private. Që gjithsesi këto si propozime mund të tingëllojnë tërësisht utopike, kur kemi parasysh faktin që kryeministri që u largua nga detyra propozonte Shqipëria 1 euro, pra kushti që i vinte investitorëve të huaj ishte Shqipëria 1 euro. Ndërkohë që kryeministri sotëm shkon edhe takon pronarët e fasonerive duke u thënë që jam në dispozicionin tuaj, pranon kushtet e FMN-s, të cilat e ulin edhe më pagën minimale në vend, dhe pastaj këto kushte pra të flasësh për të kushtëzuar këto si kompani private, do të thotë tingëllon utopike. Duhet të përmend diçka lidhje me qëndrimin që është mbajtë, sikur e thash edhe të programi i ditës, ku ndrejta gjendet që jashtë universitetit për reformimin e arsimit të lartë në Shqipëri. Edhe këtu do, si fillim do shtroj edhe si qeshtë të diskutim pastaj, po të kërkoj edhe opinioni të duaj si është një të dy qëndrime, kemi spikatur këtu vetëm dy qëndrime kryesore, po kam përshtypjen se reflektojnë retorikën që është në shoqërinë tonë për drejt reformimit të arsimit të lartë. Edhe do ja filloj me një deklaratë të kryeministit Rama me tek shkurt të këti vitin, vitin 2014, për shprehur kështu, filloj citimin, skema re financimit e domosdoshme, financimit të arsimit larë, domosdoshme për shmangur abuzime, duhet të reflektoj një qasje të re mbi autonomin financiare dhe administrative dhe duhet të siguroj me pa tjetër konkurencen e lirë dhe të drejt brenda sistemit pa vendosur asnjë bonus që privilegjon publikun bi privatin. Duke pas parasysh këtë deklaratë kryeministit Trama, vetëm një shembull i shkurtër, mbajmë te drafti i reformës për arsimin e lartë të 2010-s, kapitulli i dytë në draft e kishte titullin Tregu i studentëve.
Një shembull tjetër i ligjrimit që është edhe i retorikës kundrejt reformimit të arsimit të lartë. Edhe një pikë tjetër që dua të kem parasysh është se në një emision në Wake Up, rektori i Universitetit Evropian Tiranës, duke u shprehur kundrejt reformimit të arsimit të lartë, thotë se familjet shqiptare edhe studentët shqiptarë duhet ta kuptojnë se arsimi është sakrificë. Edhe rrjedhi i mirë duhet të përgatiten për të paguar tarifa akoma edhe më të larta se në kushtet aktuale nuk mund ta përballojmë një financim kaq sa ka buxheti i shtetit për arsimin. I përmend këto vetëm si shembuj thjesht në thënë se si është ligjërimi publik nga agjent jashtë universitetit, mbi universitetin, në atë përditshmërinë e tij si thua. Një në titullin që vendoset në një reformë, dy në deklaratën parimore të kryeministrit, aktuale reforma ishte e qeverisë paraardhëse, tre në një emision gjesi që thot rektori i universitetit privat pas një lloj, domethënë, si thua, ngacmimi as emocional as asnjë lloj vështirësie ku thotë se arsimi është sakrificë për familjen shqiptare, duke mos marrë parasysh se ne për si studentë të universiteteve publike e dimë shumë mirë se tarifa jo rritet vit pas viti. I shtroj këto si shembull vetëm për t'ju pyetur si është shihni një qendrim tillë publik që është dominant në skenën publike në Shqipëri kundrejt universiteteve. Për zotin e fundit. Unë djeli isha në një debat me Edhe Cilin. Unë i farë mënyre kam folur pikërisht të do folur një lidur me qështën që ngri një. Dhe mërë, ideja që është hedhur në trek, po që në tani, trek në politikës, është ideja që universiteti publik duhet të jetë në konkurencë me universitetet private, pra si jemi një ekonomi të tregu, gjithçka është në konkurencë dhe ta duhet të kemi konkurencë dhe ato bonuset që përmendët ju me fjalë që jep qeveria për në këtë rast për publikun, kryesisht deri tani, mund të shkojnë kudo aty më të mirit aty që ka si thua se ndoshta edhe aty privat. Kjo shoqërohet me idenë që mundet të kthehen edhe në jo fitim grupë universitetet private. Tani, cilë është mendimi im këtu, nuk është se i kam hyrë me shumë holësi këti mekanizm, nuk e dinë se si e kam menduar qeveria, s'ko të qeveria, ende nuk jemi qarë. Por, vitë gjitha, ajo që mua më shqetëson është pikërisht kjo që të trajtohet arsimimi si mal tregu, arsimimi si mal. Unë e konsideroj si një detyrë të shoqërisë arsimimin e të gjithë dhe pse fitët për arsimimin që është detyrushëm një, parë të gjithash. Shoqërit me zhvillim e tyre kanë bënë arsimin e detyrushëm. Sepse nuk është çështje, është problemi i shëndetit të gjithë shoqërisë arsimin. Nuk është çështje e shëndetit të një familje apo të një individi. Është çështje e shëndetit të gjithë shoqërisë. Në qoftë se unë paguaj taksa, edhe pse nuk i kam fëmijë më për shkollë, se kjo është ideja që ata prindërit duan t'i çojnë fëmijë tek më i mirë, prandaj taksa që paguaj unë do të shkojnë ke Çili për shembull, jo tek një tek shtetërore, sepse aty i ka cilësinë më të mirë ai, kjo është tezë. Qëllimi i parë që kam unë është ky, që arsimimin unë që i paguaj taksa, që si kam fëmijë të fare për shkollë tani për shembull, supozoj, paguaj për shoqërinë, për paguaj pra një pjesë të vogël të fitimit tim, sepse duhet të jem në një ambient ku jetoj me njerëz të shkolluar. Sepse duhet të jem në një ambient ku të gjithë fëmijët kenë mundësi të kenë pedagog të aftë që i mësojnë gjeografinë, historinë, matematikën, fizikën e gjitha këto që janë gjëra që ndoshta nuk janë fitim prurëse, s'mund të jenë fitim prurëse, por janë të rëndësishme për formimin e njeriut, pastaj shoqëria duke pasur njerëz sa më të aftë, padyshim që do krijojë më shumë vlera më vonë. Pra, ky është një investim që bën shoqëria, duhet të parë se investim që bën shoqëria dhe jo sakrificë. Mund ta quajmë sakrificë, po sakrificë në emër të një të mirë të gjithë shoqërisë, jo sakrificë individuale për fëmin tim. Pra, kështu duhet parë. Prandaj i mësoj publikës. Dhe këtu tani ajo që na vjen përballë është
sistemi amerikan me sistemin evropian dhe na thonë që sistemi evropian është sistem më pak i suksesshëm se shikoni universitetet në Amerikë, prodhojnë më shumë laureatë çmimit Nobel, po themi, se sa prodhojnë universitetet evropiane. Dhe ata janë private. Para të vënë duke që ata nuk janë private në kuptimin siç janë tem sot tatanët, në kuptimin që fut lekët e studentëve çili dhe i vjen njerëzish në xhep, por janë universitete janë jo non profit, janë me borde, janë me borde. Është kultura amerikane, kultura filantropistike, ku për shembull biblioteka Harvardit është e ka paguar një pasanik i madh, i cili dhe mbyt fëmia, nuk e di, duket e titani, ku nuk kujtohet eksakt tani, dhe ai për kujtim në fëmijës vet hodhi një shifër të madhe dhe u bë biblioteka Harvardit. Shqipëria, siç e dim, nuk është komplet, ka vetëm gradiçar, kafsh gradiçar, ajo kafsh që mund t'japin para për të zhvilluar. Por edhe aty ka shumë probleme, ai sistem. Unë jam më shumë i prirur për shtetin social, për shtetin i cili, si thua, që ju garanton të gjithë. Dhe këtu duhet ndryshuar fort kësaj teze. I duhet ndryshuar fort kësaj teze dhe duhet jenë vetëdijshëm, se është një drejtë, jo një... Prandaj, duhet denoncuar çdo lloj, Edi Rama ka thënë gjë tjetër, që na përmend atje që universiteti publik është trajtuar si nënës dhe këta private janë trajtuar si njerëz. Që s'kanë marrë pra këto ndihmat nga shteti. Unë mendoj që ai loja që bëhet është pikërisht fakti që këta kanë fuqi, kanë pushtet mediatik, janë lidhur me janë një oligarki që ka kapur pushtetin dhe prandaj tentojnë të ndryshojnë ligjet dhe të zhvasin para publike. Kaq e thjeshtë. Dhe për këtë duhet lëvizin studentët dhe duhet këtë lëvizin për të mbrojtur këto drejta. Kjo s'do të thotë ama që thjesht për të mbrojtur ndërtyre, por kjo do të thotë edhe që të përmirësohet cilësia e publikut që ka një probleme padyshim sepse problemi i madh që ngrën ata është aty para e publike bëhet korrupsion, rektori bën korrupsion, dekani bën korrupsion, ky bën korrupsion, studentët paguajnë në forma të tjera dhe fund fare jemi ne më mirë se ata. Domthonë, gjithë studentët ta njohin gjithë të problematikë edhe në vend për të mirën e tyre, nuk e di se sa. Tema shumë e gjatë, po mendoj që duhet thelbi duhet të jetë këtu dhe mbi të gjitha ajo një tharje dhe është e rëndësishme se duhet parë që kjo këj problemi se pse që prodhojnë të universitete, sepse universitete që prodhojnë vetëm politikanë, ekonomistë dhe nuk e di, 3-4 deka, universitete Shqipëri, shëgjëria ka nevoj për gjitha, ka nevoj për të gjithë lojnë arsimimit. Arsimimi është, universitete është formimi i gjithanshëm dhe nuk është fundi, është fillimi i njeriu që di, i njeriu që krijon. Kështu që në qofë se do të reduktohet gjithçka në interes privat të disave, sepse kjo shitet dhe kjo nuk shitet, shoqëria vdes. Shoqëria nuk është vetëm çfarë shitet, çfarë blie. Lumturia e njeriut, dëshira e njeriut është shumë më tepër se sa kaq. Domthonë, atëherë duhet ta zhdukim poezinë fare se nuk shitet poezia, apo ta zhdukim artin, ta zhdukim pëllumin. A mundet kjo? Kjo është një vdekje shpirtërore e shoqërisë, vdekje shpirtërore pastaj është në gjithë aspektet të katastrofë, edhe për ata vetë që duhet të fitojnë. Prandaj, mendoj që duhet që studentët për lëvizin dhe gjithësohë. Po, për ju, profesori, si e shumë një liqim tjilë të gjithë një universitetin? Dhe, e gjithë të një gjura për shumë, që universitetin nuk është diçka e gasme, po duhet me citimit të mamë, është sakrificë. është sakrificë. është dia, nuk është sakrificë, po nuk është sakrificë ekonomike dia, ose nuk duhet të jetë sakrificë ekonomike. Dia është sakrificë e atij që kërkon dhe mëshon ose tenton ta marrë dia. Vetë procesi në dia, procesi i dia është sakrificë, po jo mundësia për të hyrë. Dia është kënaqësi, është vetëm kënaqësi. Është kënaqësi e madhe në të mësosh të dish. Edhe është liri. Sepse ignoranca është para së fabrikës. Unë duhet thjesht një qasje këshu edhe në terma konkret, do më thëmë, se sa do ndikoj një farë financimi si që kërkon reformën, do më thëmë, pa i hyrë në detaj reformës,
ose kushtet në cilën bëhet universiteti publik me këto buxhet i kapur. Atëherë është edhe 2-3% e GDP-s që shkon për arsimin, si edhe 60 milionë euro në vit, pra nga të cilat rreth 10 milionë shkojnë në Universitetin Politeknik. Nga këto 10 milionë 7% shkojnë për paga, për paguar pagat e pedagogëve, pra. Do të them niveli i buxhetit që shkoi për kërkime shkencore është qesharak. Pra në këto kushte ndodhet universiteti publik sot. Dhe bëhet fjalë tani që një pjesë të këtyre fondeve ta ndajmë privatin në kushte konkurrence. Ndërkohë që kur flasim për konkurrencë, duhet të bëhen çik se mora në kushte që sepse kryeministri thotë konkurrencë e barabartë dhe e drejtë edhe në nënë se njerëz sa të jenë të dy të nënës. Çështja është kjo konkurrencë tani. Në kushte ndodhet universiteti publik që do të hyjë kësaj konkurrence. Kryeministri thotë ose reforma domethënë i më shonë ideja që për fondet kërkimore duhen gjetur burime alternative. Quhen që nuk kupton marrëveshje projektesh me biznesin, me bankën botërore, me institucione lokale me radhë. Po si mundet një universitet publik me infrastrukturë të rënuar të punës kërkimore të aplikojë për projekte në këto kushte që ndodhen domethënë? Duhet minimalisht duhet një investim i fuqishëm i shtetit në rimëkëmbjen e infrastrukturës të punës kërkimore në mënyrë që në fund të fundit të ketë mundësi të hyjë kësaj gare e universitetit publik domethënë. Dhe ndoshta kur i ka hyrë kësaj gare të sigurohet një farë burimi alternativ për financimesh për punën kërkimore. Ndërkohë që privati i cili deri dje ka qenë fitim prurës dhe me gjatë duhet edhe nesër fitim prurës, pavarësisht se si duan ta kenë statusin e tyre. Ndërkohë i ka investuar goxha para në infrastrukturë. Tani kjo ideja e konkurrencës padyshim do sjellë rritjen e tarifës studentore për universitetin publik, disa fishimi pra tarifës studentore. Kjo edhe kjo e nxjerr jashtë gare universitetin publik kundrejt privat, sepse një student i cili përballet me një tarifë aty thuajse të barabartë mes publikut dhe privatit, sigurisht do zgjedh privatin, sepse privati ka institutin, infrastrukturë të ngritur tani më. Publiku është në kushte mirane. Pastaj është problemi se kush konkuron me kë. Sepse normalisht i bie konkuroj shteti me privat, apo jo. Dhe këtu është një paradoks i madh. Shteti, aman, ose do të bësh një sistem, si kjo, këtu është deformimi i sistemit tonë, jo vetëm të arsimi. Po, marë, ajo që ndodhi në Shqipëri, përgjithsisht ishte kjo. Dështimi i shtetit, para atës diktatorial, bëri që të ketë ide sikur gjithë shka e regulon privati, çdo gjë kolektive, çdo gjë që ne e bëjmë bashkë, nuk e bëjmë, nuk e kështë. Po privati që ka dhe interesin, ai mundet të prodhojë. Dhe që ndodhe i fillimisht fare, s'po flasim për shkollat, po edhe shkollat me këtë filozofi. Për shembull, një monument kulture X, një kështjel. Ne nuk e restaurojmë doktër, se kjo na do shumë para, shteti s'ka para. Po ku s'ka para? Ka privati, po qak, atjerë t'ja japim privati që bëj një restorant atje. Dhe i bëj një restorant atje, dhe me këtë restorant i shet aji edhe ndërton edhe në qik muret e kësaj kështjelës. Tani, nga një pasuri publike që ka një vlerë historike, që mund t'ishte një muzeum, se këtë në detyrim edhe shtetit. Ajo, thyer një pronë private në një restorant. Dhe shoqëria ka shkuar me këtë filozofi. Edhe këto universitetet private janë me filozofinë e restorantit. Këto universitetet. Domthonë, të ndërtoj diçka unë që të fitoj. Këtu duhet ndarë një çik. Sigurisht që në kapitalizëm është vështirë të thuash se gjithçka, domethënë ajo që ai kujdesi i shtetit, paternalizmi i shtetit. Po në fund fare kapitalizëm pa kapitalizëm ka një princip. Kur kanë vënë taksa për e parë holandezët, i kanë vënë ata pasanik holandezë, që gilt e elefantë holandeze, vendosën vetë. Për zhvilluar shoqërinë, ne na duhet të lëmë ca lek më njanë. Për çfarë? Për të bërë porte, për të bërë rrugë, për të bërë këtë. Për zhvilluar pra këtë shoqëri dhe këtë biznesin tonë individual dhe për të pasur edhe punëtorë të zotë nesër që do punojnë edhe në këto. Ne duhet të lëmë ca lek më njanë.
kjo është filozofia e publikës në fund fare. Pra, lë shoqëria lehtë më njëherë për zhvilluar ato që janë hapësirat publike, të cilat janë të domosdoshme për një shoqëri, s'mundet të privatizohet çdo gjë. Nuk mundet. Është, domthonë, ideja se mund, domthonë ne kemi fituar në privat, në kuptimin e pas, por ne jemi varfëruar jashtëzakonisht në shoqëri tek publika dhe kjo na ka shkatruar relacionet me njëri tjetrin. Jemi shoqëri që kur dalim jashtë kemi plerë, vetëm shpinën kemi në rregull. Pse? A mundet të bëhet do të para një kujdes publik, pa këto para, pra që edhe në qofse jetë të shërbimi privat. Në atë kuptim se është ideja që unë marë para publike, po marë një privat me pe kompeticion si me tendrat për ta bërë një rrugë. Dikur e të në ndërmarje shtetërore, ta një bërë një tender me cilin privati që më bënë më dirë. Është kjo diku mund të aplikohet, por në për shkolla është vështirë që të aplikohet kjo, se shkolla është dhe me humbje, në farë kuptimi. Shëgjëria i vë ato për të ndërtuar, nuk është me humbje, do vi me humbje, do mëndë edhe studenti kur paguan diçka, paguan më pak se sa që mundet të, se që është kosto e një studenti në botë, në universitetet publike, është pa dyshim kështu, do mëndë. Kosta e një studenti, shumë herë me lartë se sa ajo që ka paguan studenti në universitet. Pjesa tjetë me qa plotësohet? Plotësohet me taksat që paguan në qytetarë, taksat përndaj vjen dhe taksat progresive. E pse mëndet në të mërë? Unë ka për përshtypje, në Suedi, pash një emision për shkollat në Itali, dhe në fund fare flisin për Suedi. Dhe ajo që më për përshtypje ishte, që pedagogët më të mirë dhe shkollat më të mirë në Suedi ishin për emigrantët. Që është absurde, që se mendojmë dobne. Pra, pikrisht sepse vinë këta njerës që duhet të futen të shëqërim, të integrohen, kanë pa aftësi, kanë pa mundësi për të mësuar gjuhën gjitha këto, shteti suedes investon të shkollat më të mirë a i ka të kemi për emigrantët. Nuk kështë një parim një rëndësishëm që nuk duhet harruar.